Security i nxori jashtë studios. Erlindi publikon videon. Javën e kaluar në studion e përputhen ka plasur debate mes Kristianit, Erlindit dhe Arjan Konomit. Shkak ishte një çaj matcha, që Arjani u shpre se ishte drog dhe Kristiani po dregonte konkurentët. Ditën tjetër, teksa djem dëshironin të sqarohej, nuk janë lejuar dhe janë nxjerrë nga studio me security. Erlindi ka publikuar videon teksa nxirreshin nga studio dhe përbrisaj shkruan: Security duke nxirr jashtë kriminalin, vetëm sepse donim lirinë e fjalës.